Dita e tretë e fundit e festës së Zojes së Shkodrës nga kisha katolike ka nisur me meshe në katedrale, të celebruar nga arqipeshvim Zot Angelo Masafra. Më pas, I ka ardhur radha koncertet në sallën Kardinal Mikel Koliqe, me muzikë klasike nga artista ardhur nga Tirana, në ndërtimin e dirigentit mirë njohur, Suzana Turku. Janë interpretuar kështu pjesë të zgjedhura të muzikës klasike, duke krijuar një atmosferë të këndshme dhe emocionale për të pranishmet. Gjithçka e zgjedhur dhe e luajtur në nivel artistik të admirueshëm. Regjizori Milto Kutale thotë se për artistën që vin nga Tirana, Shkodra gjithnjë krijon ndjesi të veçantë. Është kënaqësi që të jesh këtu në Shkodër dhe aq më tepër në një mjedis të tillë të mrekullueshëm, në qendrën kulturore që mban emrin e të madhit Koliqi. Sigurisht Për mua është një ndjesie veçantë sa herë që vi në Shkodër. Ndoshta për të qenë I sinqert, herën e fundit kam qenë me një vepër memorialistike të Atzef Plumbit rno për me tregue ku un kam pasur regjim e një çfaqe brillante që është luajtur pothuajse në gjithë Shqipërinë dhe tashmë vi me një koncert, po me një koncert shumë signifikativ do të thosha për sot. Sigurisht është një koncert I përzgjedhur me shumë finesë nga një mjeshtre e madhe siç është dirigjentja Suzana Turku. Ndërsa arqipeshvi I Shkodrës, si Zot Angelo Masafra, ka folur për mesazhin e tre ditëve festive kushtuar Zojes së Shkodrës dhe historikut të saj. Kemi një pajtore jashtëzakonshëm. Leoni 13 të metë 1899 ka shpallur pikërisht Zojes së Shkodrës në rishin të mirë si pajtore Shkodrës e Shqipërisë e shqiptarëve. Për këtë nga të vite që të mund të krentojmë këtë gjë. Është dhe Është si familje që krentonë festa më e madhe. Figura e saj është larguar dikur, por zemra e saj nuk është larguar kurrë nga Shqipëria. Sepse Zoti e Zoja Mari janë afër gjithmonë atyre popujve dhe një që kanë vujtë revuajnë. Kjo është një mesazh që mund të japim pa diskutim. Zoja Mari është nëna e të gjithëve, nëna jonë, e jo na ndihmon, na mbron. Ne mundohemi të jemi vetëm të mirë. Në festën e Zojës ne të bëhemi fëmijët më të mirë, fëmijët e saj, vëllezër motra, për që me një fjalë jemi qytetarë të mirë, besimtarë të mirë. Kështu urimi që bëj dhe lutje që bëj Zojës. Festimet për Zojën e Shkodrës nisin ditën e shtunë me procesionin në rrugët e qytetit për të vazhduar me meshën në katedrale dhe dy koncerta.